Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kosova dhe Serbia arrin marrëveshje për çështjen e targave. Lajmi u konfirmua nga kryediplomati europian Josep Borrell. Nevoja për arritjen e një marrëveshje për targat u theksua dhe në takimin e zhvilluar të martën ndërmjet kryeministrit Albin Kurti dhe ambasadorëve të Francës dhe Gjermanisë në Kosovë, informon qeveria e Kosovës. Tryeza e bisedimeve në Bruksel u mbajt vetëm 2 ditë pas një takimi që rezultoi pa marrëveshje mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić lidhur me çështjen e targave. Krye negociatori kosovar Besnik Bislimi nuk dha detaje për marrëveshjen për targat mes Kosovës dhe Serbisë të arritur në Bruksel. Përmes postimeve në rrjetet sociale, Bislimi sqaron se Prishtina dhe Beogradi zyrtar duhet i vazhdojnë bisedimet për propozimin e Bashkimit Evropian të mbështetur nga Gjermania dhe Franca. Pas marrëveshjes, ne duhet të vazhdojmë bisedimet tona intensive për propozimin e Bashkimit Evropian të mbështetur nga Gjermania dhe Franca për normalizim të plotë të marrëdhënieve, shkruan kryenegociatori kosovar. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës përshëndesin marrëveshjen e arritur mes Kosovës dhe Serbisë për targat. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë thotë se marrëveshja rrit sigurinë dhe avancon përpjekjet për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Vlerësojmë qasjen konstruktive dhe fleksibilitetin që rezultoi në këtë marrëveshje të rëndësishme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Marrëveshja rrit sigurinë dhe avancon përpjekjet për normalizimin e marrëdhënieve, shkroi Jeffrey Hovinier në Twitter. Presidenti Avjose Osmani falenderon ambasadorin amerikan në Kosovë dhe qeverinë e SBA-s pas arritjes së marrëveshjes për targat. Osmani tha se Hovinier dhe qeveria e SBA-s patën angazhim aktiv në arritjen e marrëveshjes në Bruksel. Mbështetja e tyre për procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë është e domosdoshme. Kosova është mirënjohëse, shkroi Osmani. Merret shefi i diplomacisë europiane Josep Borrell njoftoi se Serbia nuk do të lëshojë me targa KM dhe PR dhe Kosova nuk do të vazhdojë me masat e tjera në lidhje me këtë çështje. Parlamenti Europian miratoi rezolutën për strategjinë e re të zgjerimit të Bashkimit Europian. Në rezolutë propozohen ndryshime dramatike në qasjen e Bashkimit Europian ndaj zgjerimit. Kërkohet heqje dorë nga votimi me konsensus dhe marrje vendimeve me shumicë të kualifikuar. Në të po ashtu kërkohet që viti 2030 të jetë afati i fundit për përmbylljet e negociatave për antarësim dhe përmendet që procesi i zgjerimit nuk ka alternativë. Në rezolutë përmendet dhe nevoja për përparim në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë drejt një marrëveshje gjithëpërfshirëse, kushtu që të dyja vendet avancojnë në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.